Sot jam me punë këtu te hotel 15 Kaçi, ose si që njifet Hotel Tirana, dhe kam parë disa fotografi që dua t'ju tregoj dhe juve. Janë fotografi historike. Ja Elita 5, deputet ndryshëm, Edi Rama, Ilir Meta. Po ajo që më bëri më shumë përshtypje, është një fotografi shumë e rrallë, se nuk është se ndodh për ditë. Është momenti që doktori ka dhënë dorën kryeministri. A si ju duket? Reale fare. Ja t'ju tregoj një foto tjetër. Kemi grupe kërcimi. Genc Pollon. Sërish Edi Rama. Berisha të përgëzuar me Jozefinën. Ka foto pa fund me një fjalë, gjitha janë historike. Ja dhe ish presidenti. Kaq ishte video për sot, shihemi prapë nesër.